Me pranga në duar, Recep Raja flet me ton kërcënues ndaj Lulzim Bashës, leta provoj. Recep Raja ka folur sot shkurtimisht për mediat pas vendimit të gjykatës së Krujës për të caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg. Me pranga në duar, fjalët e para publike të Rajës i u drejtuan kundër kreut të opozitës Lulzim Basha. Lulzim Basha ta provoj në votime. Lulzim Basha. Ishin këto fjalët e para të tij. Skandali ku është përfshirë djali i deputetit të PS-s u bë publik për herë të parë nga ish kryeministri Sali Berisha dhe pas disa muajve hetime ishte intervista e nën komisarit Emiliano Nuhu në televizion që riktheu në vëmendje këtë ngjarje.